Zëngat e Getinjos dhe Vivienin ka filluar të shqetësojnë dhe banorët e tjerë në shtëpi. Një ndërto është dhe stresi. Marrëdhënia e Getinjos dhe Vivien nuk po komentohet vetëm nga publiku, por dhe nga banorët brenda shtëpisë. Kohët e fundit dyshi janë zënë dhe pajtuar me njëri tjetrin plot disa herë. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas disa debateve të fuqishme një ditë më parë, ata mbrëm u pan duke u puthur tek sekërcenin. Këtë mëngjes në lidhje me këto zënga dhe pajtime të shpeshta të tyre ka dhënë mendimin e tij dhe stresin. Duke thënë se ai u referua herave të cilat ish konkurrentja Love Story largohej nga shtrati i reperit pas një zënge për të rikthyer sërish pasi bënin paqe. Ndër të tjera, stresi u shpreh se në lidhje me këtë do të flas edhe me protagonistën në prime-in e sotëm nëse jepet fjala. Ditën e djeshme kujtojmë se Getinjo dhe Vivien u zunë me njëri tjetrin duke mos lënë gjë pa thënë. Nga ana tjetër ato u shprehen se e kanë lënduar, por më pas janë pajtuar sërish dhe janë rikthyer në krahët e njëri tjetrit.